pse shqiptarët më kanë vendosur konotacionin magjistar, ose pse thonë magjistar për iluzionistët ose për artin e magjisë në përgjithësi. Tani do t'ju tregoj një histori që jam i bindur do të pëlqej kur kam qenë në Kosovë. Dhe në Shqipëri, por unë do t'ju tregoj tani historinë se si e mendoj unë, pastaj do dëshiroj një komentin tuaj. Kush është rastisht e t'i bëj like faqes, shihim sërish kush e ka harruar, dhe ju falenderit që jemi për e bashkë. Në fillimet e vitit 2000, pasi kisha bërë një spektakël madhështor dhe një turne në Shqipëri, sapo u ktheva në Rom, më kontakton një shok gazetar nga Shqipëria dhe më thot, mund t'jap numrin e telefonit, thot një gazetari, thot një miku ton, thot gazetari radio televizionit të Kosovës. Po, i thash, s'ka problem. Dhe më merr një ditë një zotëri nga radio televizioni i Kosovës, më thot, unë jam Sabit Ballabani, që e kam shumë mik sot, është një nga gazetarët më serioz, le të themi, të Kosovës, dhe më merr në telefon dhe thot, Nadir, unë kam dëshirë, thot, që të organizoj një show të madh. Por përpara, thot, dëshiroja, thot, fillimisht nuk më tha që do të bënte një intervistë. Bëri intervistën, por tha pastaj do dëshiroja, tha, që të organizoj, tha, një spektakël me ty. Pa problemi, thash, e organizoj, thash, më thuaj, thash, mësi, jo, dua di, tha, dhe kushtet e tua. Flasim për ato, i thashun, po ti vazhdoj njërë, thash, më thuaj pastaj kur je gati. Dhe kështu bëri. Ai pasi organizoi fillimisht, më tha që, shiko, tha, është tepër e vështirë, më tha një ditë. Mori në telefon dhe thash, tepër e vështirë. Pse, i thash? Sepse shqiptarët, ta, kur thua magjistar, tha, kush di se çfarë mendojnë. Shikoj, thash, mos u pezmato nga këto. Sepse sidoqoftë, thash unë, kur më shumë i thua një njeriu mos e bëj këtë, dhe më shumë ai kërkon që tash kuptoj se çfarë është dhe e bën. Si punë e fëmijës. Njëkohësisht edhe iluzionistët. Kudo që kam shkuar, i thash, janë mbushur plot, thash, sallat, dhe unë jam i bindur, thash, që do shkoj mirë. Më dëgjoj dhe filloi që bëri publicitetin. Nuk i përgjigjeshin shumë, as në për telefon, as nuk i thoshin shok dhe miq, sepse ai mendonte që ishin të parët shok dhe miq që do ta thërrisin për të thënë që okay, unë do marr pjesë, që do vi të shikoj spektaklin. Dhe ne mendonin se do të ishte një flop i madh. Shkova me një trup fantastike, mora dhe stafin tim nga Italia, kishim edhe një sër artistësh të tjerë që kishin ftuar, si për shembull Albanin, edhe të tjerë, nuk i mbaj mend të tjerët, por megjithatë, kur arritëm ditën që do bëni spektaklin, me fjalë që shkuam tek ky amfiteatri, se mbaj mend si e ka emrin, do të ma thoni ju lutem, dhe ishte rrafsh, plot. Sabit Ballabani është shprehur kështu, tani unë nuk e di. Është vetëm një herë, tha, që unë kam mbushur, që është mbushur, tha, amfiteatri. Pra, ky stadiumi, si mund të quhet. Dhe më bëri shumë përshtypje. Tani, ai spektakël pati një sukses të madh, një pjesë e tij u dha në televizion, pa të drejtat tona, dhe pastaj edhe Sabiti që Ballabani që u pezmatua pak, sepse nuk i kishin kërkuar leje, megjithatë doja të arrija në bisedën se përse shqiptarët më kanë vënë konotacionin magjistar. Shkova në për intervista, bile në një nga intervistat që bëra ishte me Balonin, qofse diku shumë për ju shenjojnë, Balon Maloku, dhe Baloni më ftoi në një show që mos gaboj ishte Valamala show. Dhe tek Valamala bëra hipnotizova këtë Balonin dhe ajo pati akoma më sukses, ajo mbrëmje, dhe megjithatë në fund të turneut, si mund të quhet, pasi ika, kuptova thelbin se përse shqiptarët më thonë ose kishin këtë konotacionin magjistar për mua. Unë e kisha vënë re dhe në Shqipëri, e dija një pjesë të tyre, por nuk kisha arritur në konkluzionin e dur. Me pak fjalë, po ta shikoni, në të gjitha trojet shqiptare, në qoftë se flitet për magji, magjistare, etj., e lidhin gjithmonë me magjinë e zezë. Sepse kjo është një kulturë, le të themi, e ardhur nga besimet fetare. Do t'jo them se përse. Tani, nuk po vlerësoj këtu në qoftë se është keq apo mirë. Unë po them se pse kanë arritur në këtë konkluzion. Sepse në të gjitha besimet fetare, në përgjithësi, thuhet që magjistarët nuk janë të mirë pritur nga Zoti ose nga
nga të shepujt ose edhe nga profetët. Dhe në besimin islam thuhet që ishin ata, pra magjistarët, që shkuan kundër Zotit. Kjo nuk është e vërtet, sepse, do t'ju them se përse, këtu nuk bëhet fjalë për artist, pra për iluzionist, si puna ime, për shembull që unë jam një artist, iluzionist, bëj një argëtoj njerëzit, disa thonë, po mirë, edhe ti pse i argëton, ti i u vesh syt, ose ti i gënjen njerëzit, është një art, është ashtu si që edhe një këngëtar, ashtu si që edhe një aktori çfarë bën, nuk i gënjen, edhe aktori i gënjen, pse nuk thoni për aktorët? Pra, për sa i përket iluzionistit, pikërisht pra sepse iluzionisti ka shkuar tej atyre aktrimeve të një aktori. Dhe është futur më në thellësi të botës, sepse çdo gjë është alkimi dhe një iluzionist, përveç se artit si iluzionist, bën edhe kombinime alkimie. Dhe kjo është ajo pjesë që futet shumë me magjin, ose me magjin e vërtet po flas, pra me ata që bëjnë magji, sepse magjia që bëjnë për kombinimin e barnave, apo magjia që bëjnë për që njeri të bëhet keq, apo të bëhet mirë, apo edhe për rritë për veten e tyre, ekziston. Por kjo nuk ka lidhje me iluzionistin që e quajnë magjistar. Pra, diferenca mes një iluzionisti dhe një prestigiatori është shumë e madhe, sepse në qoftë se unë do t'isha një magjistar siç mendojnë për shembull shumë shqiptar, nuk kishte nevojë që unë të veja të bëja spektakle, sepse do bëja më shumë para kështu. Bile do t'ju them, nuk e keni iden se sa herë më është prezantuar jeta që unë mund të bëj para sa të doja. Mund të bëja para sa të doja. Bile disa herë, disa iluzionist u kam thënë disa ide ndonjëherë që e kam përmendur këtë, që ata shkuan dhe bëni budallëqe. Por pse e them këtë? Sepse unë kam gjithmonë parimet e mia në jetë kanë qenë që t'jem njeri sakt, punëtor dhe mbi të gjitha njeri i ndershëm. Sepse ndershmëria të çon shumë larg, kurse pislëku të shkatërron dhe të çon shumë afër. Dhe nëse ti bën pislëqe, duke filluar që nga familja, duke filluar që nga shokët, dal nga dal të shmangin. Dhe ti me kalimin e kohës mbetesh vetëm, mbetesh pa punë, mbetesh vetëm. Kjo nuk është se ma kishte thënë dikush, e kemi në karakter këtë. Unë e kam parë që i vogël, e kam patur që i vogël, dhe unë gjithmonë bëja vetëm atë punën që dëshiroja, pa të bëja iluzionisti. Jo të bëja pislëqe, as nuk i njoh fare pislëqet. Dhe ndoshta kjo më bëri që të ecja përpara dhe të kuptoja me të vërtetë që ky është thelbi dhe esenca e vërtet e një njeriu. Kjo pak rëndësi ka nëse ti je iluzionist, apo je aktor, apo je këngëtar, apo çfarë të duash. Pikë së pari pra janë virtytet e njeriu. Nëse ti je i ndershëm, i pastër dhe ke respekt për të tjerët, pa çka se të tjerët kujtojnë se ta hedhin apo etj etj, pak rëndësi ka, ti do hecësh edhe do të shkosh në objektivin tënd. Megjithatë, e përsëris edhe një herë që për sa i përket konotacionit magjistar ose magji, nuk ka lidhje fare me mua personalisht në radhë të parë, por edhe me profesionin që unë kam bërë prej vitesh, sepse ky që kam bërë unë është thjesht një argëtim, ashtu si dhe një aktor. Doja thjesht ta nënvizoja sepse akoma sot ndonjëherë shkruan ndonjëri magjistar, magji, s'ka lidhje fare. Kështu që doja ta nënvizoja këtë dhe kryesisht kjo është më e theksuar në Kosovë. Megjithatë unë pres komentet tuaja, çfarë mendimi keni për këtë argument, sepse padyshim dikush nga ju është edhe më informuar. Pres komentet tuaja dhe u përqafoj. Kalofshi një ditë bukur.